perspective, në rrëton të një presjoni nga una servis për shtetet antarët të Interpolit, dhe shërët i përëndërë gjitha shtetet në shtetësë, Kosova ka rëptimin e vetë si vendi pavarë dhe sovra, por rëptimi sëtë në gjithashtu shtërën nevojen e një përkushtimi edhe me të madhë të spektit politik dhe institucional të Kosovës dhe qytetarë për një unitet të qëndrushëm dhe funksional. Sot nuk ka asfitus, por mund të them diri se jemi hombës edhe Kosova, por dhe Serbia, sepse që mbështese terrorizmi. Interpolit është një mekanizm i rendit dhe ligjit. Kosova ka të shiru vetëm të jetë pjesë e kontributit të pacit, stabilitetit, të luftës globale kundër korupcionit, krimi organizuar, terrorizmit, luftës kibernetike dhe shumë e shumë. Anëve negative dhe fenomeneve negative, për fatë kështë kjo gjellësot ju muhua patë drejtësht Kosovës, por në të një të një po për pos zhvillimeve të mbrenshme, kjo duhet të qartësoj edhe njëherë gjithë opinionin Kosovë, se definitivisht Kosovë dhe Serbia në vend që ta pengoj njëra tjetërë, në vend që të bohëm një pengus për njëra tjetërë në rukëtimin tonë euroatlantikë, duhet të arrijë marrëveshjen përfundimtare njëherë për gjithmonë atë normalizimit që në kuptoj lëvizjet shpejt evropiane për të dy vendet. Për ndryshe do të paguar çmim të dy vendet tona duke e penguar njëra tjetrën në këtë proces. Zotë Faqi, ku dështoj procesi ku dështoj procesi i lobimit Kosovës dhe partnerëve, sepse ka pas mbështetje, është thonë që ka mbështetje. Çfarë ndodh? Nuk i besoj ta them drejtën fort lobingjeve çfarë mendojnë njerëz se duhet këtë, i besoj i vendosmërisë dhe mbështetjes së shteteve që ka njohur Kosovën dhe atë që Kosova ka merituar dhe ka plotësuar të gjitha kriteret. Kosova nuk ka pasur shumë nevojë për lobim, kur ke parasysh në atë që në lobimin çfarë dikush mund të mendojë se duhet të ndodh ai lobim, por duhet të punojmë edhe më tepër në të ardhmen, por Kosova kësaj herë ka plotësuar të gjitha kriteret dhe standardet. Dhe theksoj rrugtimi i së ardhmes duhet të jetë normalizimi i plotë i raporteve të Kosovës me Serbinë si dy shtetet e pavarë dhe sovranë. Pra një marveshje të përhershme që ta jekum një herë në organizatat ndërkumtare, kur para se gjithasht askush nuk i bëndo një presion permanent Serbinës në këtë penges permanent të që i bëndë Kosovës. Pra po siguroni që nëse ka një marveshje përfundimtare me Serbinë, është e mundot që... Optimi vetëm i Kosovës për NATO, Bashkimin Evropian dhe OKB është marveshja e përhershme e njojës reciproke Kosovë-Serbi, një marveshje kjo që në kuptë të zëvendësimin e rezolutës 2024 e në ditën e këtë ku edhe atërsimin e Kosovës në OKB. Realisht, a ka qenë sot mesaj kjo, zëni përsele, që duhet pyet puna me Serbi? I kam besuar edhe ma herët dhe unë nuk i besoj rrugtimit palestinesë të Kosovës, i besoj një vendimit përhershëm të dialog të negociatave dhe përmbyllës një përgjithmon të procesit Kosovë-Serbi, një qafë një përgjithmon e të kësoj. Një vend që ka kry masakrës, pastimit një këtë dhe për masa gjenocidit kundër shqiptarëve në Kosovë, më shpresim që nuk do të nga pengojnë. Po, atër po nga pengojnë edhe për kundër angazhimeve tona maksimale dhe sot në një mekanizm që s'është parë politikë, por rendi dhe ligjit, atër më të vërtet është të shkete. Rëptim palestinës të president? Rëptim palestinës të ata, pa dëgjohëm një? Po, dhe kësoj, vazhdojnë me besu dhe këta gjithë spektrin politikë dhe institucional. Ne duhet të hyjë procesit seriosisht, përgatit me mirë, një unike, një platforme përbashkëtetnore, të arrim një marveshje të përheshme me Serbinë që në këtë një ojë në reciproke edhe më jekë qafën një herë për gjithmonë. Pastaj janë tërsuar me automatikisht dhe gjithë organizatat ndërkumtare duke përfshi edhe NATO-n, edhe Bashkimin Evropian, edhe OKP dhe fitojmë një ojë globale. Që keni përjetu abstenimin e shteteve njohëse për Interpolin, për qamës si që është Japonia, Hungaria dhe të tjera? Atërës është lajmë jo i mirë, është lajmë aspak i mirë se ardhur, por në të njëjtën një kohë ne duhet të kultivojmë këto raporte me gjitha kushtetet, sepse nuk duhet të harrojmë gjithmonë të falenderojmë që ka njohur shtetin e pavarë dhe sovran, por kjo çështje nuk ka qenë
votim kush e ka njohur dhe kush nuk e njeh, pavarësisht ka qenë votim për Interpol, do të thotë që është një krim teknik edhe e sigurisë. Zoti President, shkurt, a do të marrë pas edhe vende që nuk i kanë njohur pavarësisht por që kanë votuar? A do të marrë pas? Me votimi ka qenë një fshat, kështu që për kush mund të dinë aktualisht se kush kanë ka votuar. A do të marrë hapa të tillë Kosova në të ardhmen për antarësim në organizata të mëdha ndërkombëtare si Interpoli, kur dihet fakti që është kjo çfarë ndodhi në dështim sot, edhe pa pas dritjeshile, pa pos partner fuqishëm të mos promovojë. Po të drejtën unë kam pas rezervat e mia edhe më herët, veçanti pas disa hapave jo të qelluar dhe të mençur politikisht, por ajo që duhet të them përsëri është kjo. Ne duhet të jemi në një linjë të plot me Shtetet e Bashkuara, Bashkimin Evropian, që ta përmbyllim dialogun Kosovë-Serbi në një marrëveshje të përhershme që zgjidh problemet një herë të përgjithmonë. Ne nuk kemi nevojë që këtë barë të probleme me Serbinë, jo alam as fëmijëve tonë e as fëmijëve të fëmijëve tonë. Për ndryshe, do të kemi probleme të vazhdueshme. Veç i shkon mirë, na ka thënë për cilë hapa po bani fjalë. Se pas të tha që ti kthehemi tezës suaj për korrigjimin e kufive me Serbinë. Duket se kjo tezë, ky interes juaj nuk është përqafuar nga spektri politik, qoftë pozitë apo opozitë. Ndërkohë që ju bindshëm thoni se një marrëveshje me Serbinë do t'jap rrugët Kosovës në integrime, çfarë do qofshin ato? Bindshëm besoj se një marrëveshje gjithëpërfshirëse Kosovë-Serbi me mbështetje të plotë të Bashkimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe udhëheqjen e Bashkimit Evropian do të jetë një marrëveshje që do të nënkuptojë normalizimin e plotë të marrëdhënieve, njohjen reciproke de facto dhe de jure si vendet e pavarë dhe sovrane, zëvendësimin e rezolutës 2024 dhe ndërsimin e Kosovës në OKB. Kjo është rruga jo që të cilën duhet të ecim përpara. Si do ta bindi spektrin politik kosovar për të? Tjetër se këtu thoni dohet në gazetarë. Ne vazhdimisht marrëveshje gjithëpërfshirëse. Ne po ne dimë që shumica partive janë kundër. Dhe po që vazhdoni takimet me presidentin. Si do t'ja bëni do të thotë çfarë? Sepse këto janë obligimet e veta kushtetuese dhe ligjore, unë shpresoj dhe besoj në një atmosferë dhe më të mirë, më afruse dhe unifikuese të spektrit politik. Gjithë duan normalizim në dialogi dhe negociata dhe gjithë duan që të përmbyllë këtë çështje njëherë për gjithmonë me Serbinë. Këtë çështje është torturuese për gjithë spektrin politik, shoqënor, qeveri civile, mediave, popullatën e Kosovës, po pasi që për gjeneratët e tashme. Kështu që vazhdoj të besoj që kjo çështje duhet të rregullohet njëherë e për gjithmonë dhe duhet të jemi aty ku është QBA-ja, apo Bashkimi Evropian dhe NATO. Çka ju shtyn me besuar që Serbia do të nënshkrujë marrëveshje me neve, kur vazhdimisht kjo bën kundër Kosovës. Nuk i kemi as 2-3 orë që nuk kemi vendet e para dhe të fundit që kemi zhvilluar luftë mes veti, nuk kemi vendet e para dhe të fundit që kemi pasur konflikte, nuk kemi vendet e para dhe të fundit që zhvillojmë negociata, prandaj derisa Gjermania dhe Francë kanë arritur marrëveshje pas luftës së dytë botërore, pse të mos arrijë marrëveshje Kosova dhe Serbia për një marrëveshje paqësore, një ujes reciproke dhe i të përpara. Do të të pofosohet dhe të kashtë. Do të pofosohet sa për këtë të qështë ka bërë fund i jashtëzakonisht e mirë, ka bërë një fund të mrekullueshme, është i prej të vetmi që është angazhuar me tërë qenë e tij njerëzore, morale dhe politike e diplomatike për çështjen e Interpolit. Prandaj unë jam mirë njerëz, po si president edhe si institucionet e vendit. Faleminderit shumë. Faleminderit.